pengese, pra është një farë lloj përpjekje për me shty, me bleko, dhe se edhe vetë kryeministri Kurti nuk është interesuar që të ketë marrëveshje, ndoshta për shkak të ndjeshmërisë së çështës së asociacionit në opinion publik. Fatkesisht problemi kryesor në mes besojon është që ka humbë besimin në Kosovën te aleatët. Kjo është problematike që është për neve, pra ka humbë marrëdhënia e besimit, sepse po të kishte një marrëdhënie të besimit, edhe pozicionet e Kosovës nuk do të injoroheshin kaq shumë sa po injorohen. E pamë pra që Borrelli e kritikoi zotin Kurti. Evropian pra shqiptare, kështu dolën hapur kundër një reforme ides ose deklarimet të zotit Kurti dhe thanë se ky është e fajtori që doli ky takim i shtërp. Nuk pati prezencë amerikanëve dhe askush nga amerikanët si rallëher nuk u deklaruar për këtë takim. A do thotë kjo që përfundimisht sot zoti Kurti dhe Kosova ishin të vetme në Bruksel, pra pa fuqin, pa përkrahjen e askujt? Absolutisht, kjo është e qartë edhe nga deklaratat e shumë shteteve, jo vetëm me SHVA-ve, po dhe Gjermanisë, e cila ka qenë një farëfor me mbështetje ndoshta më e madhe kësaj qeverie. E kemi duket qartë të një lloj tërheqje prej tyre, sepse nuk po arrin të ndërtojnë një raport besimit dhe agjendës për bashkë. Kosova, qeveria po insiston që të bëjë gjëra vetë. Ta zëmë edhe këto, kjo sekuenca apo radhitja e hapave që është prezentuar sot në takim. E pash pak, të më thonë, nuk besoj që ka diçka të kontestueshme aty. Është drejtë e Kosovës me dalë me këtë propozim, po gjërat e tilla duhet fillimisht të konsultohen me mbështetës tonë dhe pastaj të sigurohet mbështetja atyre dhe të shkohet në takim me atë mbështetje. Duket se Kosova ka shkuar kështu vetë, po shkon kryen veti dhe nuk ka besim në Kosovën, në hapat e Kosovës. Dhe ajo që me kisha shkruar edhe së gjatë ditës është se ka ndodhur një gryrje e këtij besimi gjatë viteve të fundit, veçanërisht me zhvillimet në veri, ku ndoshta në Kosovë ka pasur vallë entuziazmi me çasjen e sovranistëve të Kosovës, me shtrirjen e suverenitetit, me veprimet e policisë, mirë po çdo veprim i tillë i njëanshëm që është bërë pa koordinim apo madje edhe me mashtrimin e aleatëve, e ka gryrë këtë besim, e ka çuditë tek kjo pikë ku është humbë besimi te Kosova. Dhe sot ne mund dalim në takim në Bruksel, të themi, më thonë, sa dojmë ne që është drejta është nënën tonë, që ne kemi drejtë dhe çka është drejtë dhe çka është e moralshme. Fatkeqësisht, në dimensionin e fuqisë, jemi ngujuar në një qoshe prej cilës nuk po mund të dalim dhe ja kemi dhënë një farë lloj luksi fuqishit që duket si palë konstruktive. Para mendoni, njeriu i cili është absolutisht po bën gjithçka për ta parandaluar marrëveshjen, sepse marrëveshja është po aq, do të thotë, mos edhe më shumë e dëmshme për Serbinë. Është pala e cila po shitet si konstruktive dhe gatshme për kompromis dhe po ruan një farë lloj raportin e vetëm me BE-n, ndërkohë që Kosova është ajo që po ndëshkohet. Ktu ne do të japim pak gishtin vetës, se absolutisht e dim që në kokë, e dim që BE-ja ka pas pozicion asimetrik dhe është e padrejtë ndaj Kosovës, sepse nuk e trajtojnë si të barabartë, por pse nuk ka raport mbështetës dhe të fort me Gjermanin, me Shëbat, me shtetet, shtetet brenda BE-s, po dhe speçanis me Shëbat, që të përmbyset kjo raport dhe pozicioni BE-s të mos jetë kaq qartë azi në mbështetet të servis. Do të kësi pasjush, pse nuk ka pra një qasje tjetër të kryeministit Kurti dhe të Kosovës pra për të krijuar aleat kështu ndaras temi nëse jo në përmjet krerve të BE-s? Tani këto janë gjykime subjektive, ndoshta është mund të jetë naiviteti, mund të jetë një farë lloj bindje që Kosova thjesht mundet vetë dhe mund të imponoj zhvillime dhe se Kosova ka fuqinë që të imponoj zhvillime.